Shkëndia i filon garat në kupën në Macedonisë vëriut me ndeshen kundër ekipit të Kitgo nga qyteti Peqevës. Ndeshe ishte planifikuar të zhvillojt më 15 shtator, por e njëjta u uanën për shkak të tragedis në spitali modular për Covid në Tetov. Dhe sot, shkëndia shënoj fitore si mësafire me rezultat 2-0. Në dëndeshit e tjera veleshta pësoj disfat nga shkupi me rezultatin 0-1 kurse New Stars humbi nga Boreci me rezultatin 1 me katër. Ndërka që java e tetë në ligën e par futbolistike, do të cilë disa ndryshime përsa i përket termineve të zhvillimit të ndeshjeve. Përbaldja e pare kësa jave do të zhvillohet të shtunën, kur takohen struga trimlum dhe kampioni aktual skuadre e shkëndijës. Derbi në strug do të njës në orën 17 dhe të dy skuadra do të kërkojnë fitoren vendasit synojnë pikët maksimale, posa qërrisht pas disfatës nga Renova, dërsa shkëndia kërkon që të vazhdoj rrugën e suksesit pas fitores 2-0 në terenin e Skopje.